Mirë të nderuar zonja e zotrin, përshëndetje, mirë se vë takohemi në këtë edicion të ri të imazhit në kanalin e parë të Radio Televizionit Kosovës. Do të flasim sot për ngjarjen kryesore politike në vend që ka ndodhur, zyrtarizimi i bashkëpunimit për zgjedhjet e ardhshme parlamentare ndërmjet lëvizjes vetëvendosje dhe iniciativës së kryetares së kuvendit tashmë të shpërbëra së presidentes në detyrë zonjës Vjosa Osmani. Ata thanë që janë marrë vesh që të garojnë bashkë në zgjedhjet e 14 shkurtit dhe në marrëveshjen e tyre të cilën e deklaruan dhe bën sot zyrtare para mediave është që zoti Kurti të jetë kandidat për kryeministër, kurse zonja Osmani të jetë kandidate për presidente të ardhshme, të rilegjitimohet siç u tha në këtë konferencë shtypi. Pritjet e tyre janë që të ketë një fitore plebiscitare, madje zoti Osmani tha se do të kenë 81 vota në Kuvendin e Kosovës, pa pasur nevojë edhe për matematika tjera të partive të tjera. Por a do të jetë mundur kjo dhe si të shkoj situata tash e tutje? Këtë çështje do ta analizojmë me një panel pak më të zgjeruar sot. Në studio kam pas shumë kohës zonjën Shqipe Pantina, ish deputete. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjej. Faleminderit juve, ish deputete, ish aktivist lëvizjet në ndosje PSD-s, tash po merret me çështje të tjera. Ndërkohë në studio me mua është edhe miku i këtij emisioni, publicisti, profesori i shkencave politike në Zhvillim Sfaj. Mirë se erdhe. Si gjitha. E kemi lidhje të drejt për drejt me Skype, edhe një ish deputet tjetër, zoti Milajm Zeka, i cili ka parashikuar zhvillime interesante në këto zgjedhje. Zoti Zeka, përshëndetje. Përshëndetje bashkëm tyre mosaferëve. Faleminderit shumë për gatishmërinë tuaj. Do të nisim këtë emision me zonjën Pantina, e cila është pas shumë kohë ashtu, duke qenë se keni qenë bashkëpunëtore dhe zotit Kurti, keni qenë deputete dhe kjo çfarë ndodhi sot e pritshme për shumë kë. Si e shihni? Ideja është për një fitore plebiscitare dhe me zonjën Osmani presidente e zotin Kurti kryeministër. Po, marrëveshja është e pritshme. Ka kohë që tashmë është përfolur për një marrëveshje të tillë. Po ashtu është bërë ditur se marrëveshja do të jetë një lloj koalicioni parazgjedhor, ndonse nuk jam e sigurt nëse është koalicion, pasi që zonja Osmani paktën formalisht dhe zyrtarisht nuk ka ndonjë subjekt politik. Koalicion s'ka, sepse ka përfunduar para 2 ditësh mundësia për koalicion. Jo, ajo vetë nuk ka asnjë lloj subjekti të regjistruar. As të proklamuar. Ne nuk kemi parë të ketë prezantuar njerëz të tjerë të cilët do ta përbënin një iniciativë, pra është personaliteti i saj, e besoj se ka dhe mbështetës tjerë. Ajo që u proklamua sot, në fakt, ata thanë se do t'i kenë 81 deputet kuvendi ardhshëm, kuvendi do t'i ketë 120 deputet, sigurt, po se nga cilat subjekte politike do t'vinë ata 120 deputet, besoj do t'a dim vetëm një javë apo 2 për 20 e dim sakt. Zgjedhjeve, por se dim cilat subjekte. Për 20 komuniteteve po thamë dim saktë. Mund të ketë edhe ato ndryshime brenda subjekteve që përfaqësojnë. Kështu që mendoj se për këtë duhet të presim të shohim pas, domethënë numri ndoshta i secili subjekt do dihet pak a shumë se sa vende do t'i ketë edhe me datën 14 shkurt. Por përveç marrëveshjes që ata thanë ndarjen e pozitave, që është pak, për mua kjo është pak ndryshe që kam pritur unë nga Albini dhe Vjosa, zotri Kurti dhe zonja Osmani, sepse janë rritur politikisht duke kundërshtuar marrëveshjet që bëhen për pozita. Gjithmonë kanë proklamuar se marrëveshjet politike duhet të jenë baza programore. Megjithatë unë e pash edhe një marrëveshje për disa çështje, disa parime, e për cilat jam dakord. Parimet për mua ishin të pranueshme, ishin rregull. Dy që më ranë në sy më shumë ishte ajo për procesin e vettingut, dhe çështja tjetër, lufta krimi, korrupsioni kështu me radhë. Megjithatë kjo është diçka që kemi ndëgjuar dhe do ta ndëgjojmë edhe nga të gjitha subjektet tjera politike në kohë fushate. Dhe çështja tjetër që vetëm shkarazi përmendej ishte çështja e dialogut, edhe pse mënyra se si flitet për dialogun përgjithësi mendoj se është pak gabim, sepse dialogu nuk është qëllim në vete. Dialogu është mënyra, rruga për ta zgjidhur çështjen që e kemi me Serbinë, e kjo për mua është më rëndësi se si e shohin, jo vetëm këta dy në këtë rast, të gjithë zgjidhjen e problemit
konfliktit, sepse unë mendoj që ne ende jemi në konflikt me Serbinë, pra cila është zgjidhja që ata shohin me Serbinë. Dhe me vonë ndoshta do të kisha dashur pak me folë edhe për procesin e vetingut. Absolutisht, për gjitha do të flasim vazhdim, por vetëm si zyrtarizim bashkëpunimi dhe për këtë çfarë thanë që janë marrë vesh që zoti Kurti kandidat për kryeminist dhe zoni Osmani për presidente, sepse nga ajo çfarë kanë thënë kur bëshin debate për çështjen e presidentit, e kujtoj shumë mirë, thuaj që fillimisht zgjedhje, pastaj do të bisedojmë për një emër presidenti, madje ishte përfolur edhe emri i zotit Murat Jashari nga familja Jashari në prekaz, ndërkohë sot doli që kanë një marrëveshje që zoni Osmani të jetë kandidate për presidente, një rigjitimim i saj dhe zoti Kurti për kryeministën. Po ka qenë natyrshme, domethënë që do kjo është në funksion të asaj që tërhiqet sa më shumë vota dhe në këtë rast partia që atakohet në këto zgjedhje është LDK-ja, sepse vendoset tash shikon se si me marrë sa më shumë votues për LDK-s. Nuk po shihet një synim që për të marrë vota për partive të tjera, edhe kjo pak duket e çuditshme se mund të jetë një lloj me shfrytzuar rastin që themelues të PDK-s nuk janë tu edhe mi agrabit po më dhejt aktiviste elektorate tjerë, po për shumë që këtu nuk ka ndodhë. Për shjeta shqare që synon me marë për elektorate. Ideja është që për qeshnin të tjerë të cilët shpallën kandidatura për qenë president, ndërkohë sot vetë thanë që janë në funksion të kësaj ideje. Po, është në fakt mëse qesh ato që kime vesh, po mdo është një fjallë urtë popullore, po me gjatë më duket normale për një garë politike, sepse të thuash, dhe më thonë kë jep më tepër kredit futjes Vjosa Osmanit në listën e Albin Kurtit. Më thonë i jep më tepër, që të them, integritet, dhe kjo ka për qëllim që sa më shumë vota me marë prej LDK-s. Nëse s'do t'a thonë të këto për shumë, ta mund t'a bënin plan këto që t'a bënin, kë nuk është të thonë edhe që të ndodhë, sepse konstelacionet politike pas zgjedhjeve përcaktojnë atë se çfarë do të mund të bëhet, por do më thonë proklamimi që kush do të jetë kandidat për kryeminist, kush për president, ka për qëllim dhe më thonë fitimin e votës në këto zgjedhje. Po, e kemi zotin Zeka në lidhje të drejt për drejt. Zotin Zeka, është mundshme këtë çfarë u tha sot në zyrtarizimin e bashkëpunimit mes zotit Kurti dhe zonjës Osmani, që të kenë një plebishit prej 81 deputetësh, të zgjedhin edhe presidentin edhe kryeministrin? Nuk kisha pas dëshirë me qenë kaq i ashpër edhe shumë i drejt për drejt, po deklarata tyne më detyron që zotin Kurti dhe Vjosa Osmanin t'i krahasoj sot me Nazin e Aurores, i cili ka kohë që në për studio të ndryshme televizive, po dhe përmes mesazheve të dërguara, pretendon që nuk është pejgamber, po është i dërguar i Zotit. Kjo deklarate sotit është aq banale, aq kushnjore, sa që edhe Balika Travella edhe ne kem pas ndrënic një kadri Bushnjak. Përmbahemi pak nga këto cilësime, por e pamundshme nuk është në zgjedhje, asgjë. Më falja shumë e pamundshme. Nuk ka logjik, nuk ka shans teorike. Në fund të mbrëm ne tre kemi ardhur me bën një analizë dhe me dha analizën tonë. Nuk ka shans teorike njerëz me fitu 81 deputet. Por sidoqoftë, janë dy deklarata shumë trishtuese për opinion. E para shifra prej 81 deputetve dhe e dyta kandidimi i Vjosa Osmanit për presidente në kohën kur pikrisht Albin Kurti dhe Lëvizja Vetëvendosje kanë lujt dhe kanë abuzu me emrin e familjes Jashari. E para, e dyta, sa i përket procesit të vetingut, me qenë se ish kolegja ime Shqipe Pantina është në studio, që gjithmonë kemi pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me te dhe me deputet tjerë të Partisë Social-Demokrate,
e din që ndoshta kam qenë nga zërat e vetmuar që 2 vite me radhë në Parlamentin e Kosovës kam kërku vetingun foltoren e këtij parlamenti dhe kur nuk kam pas përkrahje as nga deputet e lëvizjes vetëvendosje e as nga deputetet e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe e treta, po e përfundoj unë kësaj radhe, mos harroni diçka. Shembulli më i mirë se çka do të ndodh me Vjosa Osmanin, me shkrirjen e saj në lëvizjen vetëvendosje, është shembulli i deputetëve më të mirë të Partisë Social-Demokrate, 12 deputet të cilët garun brenda për brenda AK-s, 12 deputet intelektual, pjesa dërmuese tyne, deputet më të shkëlqyshëm që kanë qenë në parlament, bashkë me kryetarin e Prishtinës dhe nuk arritën me fitu. Kështu që Vjosa duhet me i bë këto matematika sipas mendimit. Po e tha se si ka bërë matematikat, ishte shumë bindse në atë çfarë mendon. Po lexoj një lajm tjetër për te kësaj çfarë po diskutojmë zoti Zeka, pas keni pasur dhe ju një takim me zyrtar të AK-s, diçka po zihet me një mbishkrim. Çfarë po zihet? Ka diçka konkrete nga ana juaj? Asgjë, është kohë pushate dhe është kohë e posterma, vëzijet pasol, mesh, po unë nuk e kam ndërmend me garun politik. I ke këto metafora që asesi nuk... Me falë për këte shkruj, për këte një jem për metafora, figura krahasuse, por Daut Haradinin e kam shumë mik, ish ministren e kam po ashtu mik, edhe unë rime gjithë mund të takon. A mund të jemi pak më konkret, apo hini në listë për kandidat me ta? Po në të thash dhe që nuk do të hynë politikë saj radhe, do e pres Shqipën, kur do futemi bashkë, mas një viti ose 2. Mirë, kthehemi te zonja Tantina, e pamundshme në politika zgjës është e pamundshme dorën zemër. Në teori po, por praktikisht edhe unë e shoh tepër të vështirë. Nuk po them e pamundur se kur mos thuaj kur, sepse një kohë ka qenë e pamundur edhe Vjosa pa thonë se kur nuk do të shkoj me VV-n, po ja që sot po përfundon në listën e VV-s, kështu që... Madje kishte pasur një sot e pash, dhe nga ty edhe juftuan pastaj një debat goxha tashpër me ju, zonja Osmani, kur keni qenë deputete, duke thënë që ju rrethonin nga një grup i madh i ish deputetëve të PDK-s në grupin tuaj dhe se ata asnjëherë nuk do të mund të jenë pjesë e vetëvendosjes. Sot jemi në situatë tjetër. Njerëzit thonë gjëra tjera, bëjnë gjëra tjetër në politikë, prandaj po tham kur, mos thuaj kur, dhe asnjëherë nuk është e pamundur. Megjithatë, për mua është tetë vështirë që një subjekt politik t'i fitoj madje edhe 50%. Unë nuk besoj se në këto rrethana, në këto zgjedhje, ndonjëri nga subjektet, në këtë rast vetëvendosja që sondazhet e qesin si subjektin e parë, do t'i fitoj 50%, apo do t'i siguroj 61 deputet për ta bërë qeverinë. Kështu që koalicionet do t'jenë të pashmangshme. Dhe kjo pastaj shto pozitën e presidentit, e cila po ashtu është duhet zgjidhet brenda muajit prill, që e bën edhe më të domosdoshme arritjen e koalicioneve. Prandaj, unë po shpresoj se Vjosa ka një plan B. Nuk besoj që ajo të jetë aq naive sa të besoj se madje edhe do të kandidohet, unë nuk besoj as që do të kandidohet për presidente, por edhe nëse kandidohet... Marrëveshjen e kishin të tillë, zonja. Për gjasat për të fituar janë... unë nuk shoh në realitet. Pastaj marrëveshje që bëhen para fushatave zgjedhore, bëhen edhe për qëllim të tërhiqjes së votave, këtu pajtona me zotrin Spahiu, se bëhen për efekte elektorale, por nuk do të thotë se ato marrëveshje zbatohen në praktik, dhe ne kemi parë deri tani se asnjë nga ato marrëveshje që kanë ekzistuar para zgjedhjeve nuk janë zbatuar, edhe nëse diçka është zbatuar, jo në tërësi, mund të marrin disa elemente. Dhe nga ky koalicion para zgjedhor, them drejtën dhe për këtë nuk jam fare e lumtur, unë e shoh si humsin më të madh Vjosa Osmanin, ndërsa nga kjo marrëveshje mendoj që përfiton edhe vetëvendosja, njerëzit më të votuar nga zgjedhjet e fundit. Por përfiton edhe LDK-ja. Po dilte Vjosa me një subjekt dhe të garonte vetëm, ajo ka pas më shumë potencial për të marrë vota nga LDK-ja, dhe ndoshta pastaj, nëse do t'a kalon të prakun, e unë besoj se do t'a kalon të prakun, ajo do të mund edhe të negocion të për më shumë pushtet
brenda qeverisë tashme, ndoshta edhe pozitës e presidentit nuk e di. Duke qenë brenda listës së vetëvendosjes, tani negociatat vendosja do t'i bëj me subjekte tjera. Me Vjosën s'ka me mbaroj qëfar do lloj negociate me të dhe qëfar do refuzimi i Vjosës që ta pranoj një marrëveshje të ardhshme, cilën vetëvendosja do ta bënte me subjekte tjera, prap Vjosën do ta qitte humbse. Çka do të bëj Vjosa nesër, kur ta zëm vetëvendosja do të bëj marrëveshje me njërin nga partitë e Panit, ose ndoshta me LDK-n. Cili do të ishte qëndrimi i saj? Zoti Kurti tha se nuk kemi, po e parafrazoj, s'po e citoj, s'kemi pse të kthehemi te politika e vjetër e vitit 2019, se sipas tij jemi në 2021 dhe po flitet për një referendum. Pra po tham, është fushat edhe se cila a i kemë dëgju këto parti tjera të thënë se nuk do t'i fitojnë zgjedhjet. Zotri PDK-ja po thotë se ne kemi potencial të do dalim të parët në zgjedhje. AK-ja po thotë që do t'i marrim mbi 20 deputetës, do t'a kemi pozitën e presidentit. Është e kuptueshme, është mëse normale, përkundrazi do t'ishte pa kuptueshme nëse parti do të thonin se ne po hymë në zgjedhje për 10 deputet ose për 15 deputet ose për vendin e dytë, se cila garon për t'i fituar këto zgjedhje. Por që ka ndodhë një dit pas zgjedhjeve, mandej është çështje tjetër. Unë mendoj se këto gjitha do të harrohen, do të lehen anash me datën 15 mars, shkurt, kur pastaj do të fillojnë negociatat e reja për dhe këto tash do jenë negociata halama të vështira, sepse përveç që do të flitet, do të diskutohet, do të negocohet për krijimin e qeverisë, do të negocohet edhe për pozitën e presidentit. Dhe për më tepër, unë mendoj se kësaj here partitë nuk duhet ta bëjnë, kushdo qoftë që e bën, qeverinë nuk duhet ta bëjnë gabimin e njëjtë, të cilin e patën bërë pak a shumë LDK-ja me vetëvendosjen e zgjedhjeve të kaluara, se nuk kishin një qëndrim të qartë se si do ta zgjidhin marrëveshjen me Serbinë. Kjo prap do të jetë, si më thon, thembra e Akilit për qeverinë e ardhshme dhe nëse nuk ka një marrëveshje të qartë se si e shohin zgjidhjen, jo a do të marrim pjesë në dialog ajo, pra po tham dialogu është një nga mënyrat. Po, unë besoj se ka tjetër. Nëse ka një mënyrë tjetër për arritjen e marrëveshjes përfundimtare apo për përmbylljen e konfliktit me Serbinë, okay, edhe atë do duhet na thonë. Por kjo për mua është çështja kryesore që prap do të jetë hilja e, se me thonë, qeverisë ardhshme të krijimit të saj, apo ndoshta të shkurjes edhe një herë në zgjedhje. Për qenë korrekt me shikuesit, ne kemi pas tuar edhe nga vetëvendosja edhe nga iniciativa e Zonjës Osmani, por nga vetëvendosja kanë thënë që janë në mbledhjet e Këshillit Përgjithshëm për përfunduar kandidaturat për deputet, ndërkohë nga iniciativa e Zonjës Osmani kanë thënë që ajo do të flasë para, pastaj të tjerët, kështu janë marrëvesh. Ky ishte për sqarim për opinionin publik. Zoti Spahiu, zonja Patina po thotë që ndryshe do të mund të merrte më shumë vota nga LDK. Jo siç thatë. Jo, nuk kujtoj. Pak po e idealizon votuesin, edhe nuk po sheh, zakonisht kur bëhet fushata zgjedhore bëhet për elektoratin i cili është i papërcaktuar, që është pak a shumë ma interesgji, jo para të elektoratin ideologjik. Elektorati ideologjik është kyçet pas një partije dhe ai qëndron besnik. Nëse ai zhgënjehet, po kjo është një përqindje shumë e vogël atyre që ideologjikisht zhgënjehen prej të parit partisë ose prej strukturët partisë dhe pastaj kalojnë tjetërka ose rrinë e nuk votojnë. Por përgjithsisht ky elektorati që përbën ndryshimin, që elektorati i cili faktikisht edhe i bën ndryshimin çështje është ai elektorati interesaxhi që këshyr. Po bëj një pyetje më konkrete. Pse do duhet tash votuesi i LDK-s të votoj Vjosën në vetëvendosje? Sepse votuesi i vetëvendosjes se voton vetëvendosjen. Se cili votues voton tash. Sepse një pjesë e madhe e votuesve këshyren me shku me fituesin. Këshyren me kon ku është edhe nëse tash sondazhet e qesin Albin Kurtin fitues, hajde thonë edhe fryma është e tillë, hajde të rënditëm aty. Edhe tash shkojnë. Jo, po flas për votuesin e LDK-s. Po, mirë, po edhe unë po flas për atë votues i cili ka votuar për LDK-n, por që nuk është ideologjikisht i ngjitur për atë. Dhe ai tash ardhja e Vjosës Osmanit në listë asoj pjesët e elektoratit i jap një, si të them, një arsyetim, një justifikim që e ka dalë se na rruga e drejtë e joni është këtu. Edhe ne jemi mas këtu, na do ta kemi presidentin,
ne do të jemi në pushtet, po në fakt është edhe një pjesë e madhe e elektoratit që tashmave që është në vetëvendosje, që moti ka kalu që kanë qenë rrugovistat hershëm, edhe që ndoshta hala e do në ma shumë rrugovën se sa Albin Kurtin, edhe që kanë kalu në vetëvendosje. Edhe ky elektorat tash e gjen mundet, do më thonë, votën e këtij elektorati mundet me marrë vjosa brenda vetëvendosjes. Në fakt, një pjesë e strukturave të vjetra të vetëvendosjes janë të lidhur me LPK-n e me këto kujt është referuar edhe më përpara vjosa kur ka filluar kur e ka shohur vetëvendosjen, por shumica tash e elektoratit është në vetëvendosje është LDK-se, ndoshta Shqipja një ma mirë nga brenda këtë Zeka, sepse është duke pritur një. Zoti Zeka, sipas analizës tuaj. Argument. Po pastaj, zonja Osmani do të merrte më shumë vota nëse do të merrte nga LDK-ja nëse do të garante vetme, apo tash që ka hyrë bashkë në listën e vetëvendosjes? E para fjalimi i zonjës Osmani për mua është tepër zhgënjys dhe tepër shokant. Se qka e lidhë këte me rrugën e Skënderbeut, rrugën e Adem Jasharit, rrugën e Ibrahim Rrugovës, do më thonë fjalimi kur qytetarët e Republikës të Kosovës po presin ndryshime në shëndetësi, në arsim në sistemin e drejtësisë. Kjo po mundohet me fjalime populiste me arrit votën. Kjo është zhgënjyse një. E dyta, në nxjerrjen e fikut të vetëvendosjes, të elektoratit vetëvendosjes, kur dihet që kryetari i Këshillit të Përgjithshëm të VV-s është Hidayet Hyseni, dhe pjesa dërmuese e elektoratit kanë fare dëshirë m'ja u përmend Rrugovën, Lidhjen Demokratike të Kosovës. Kështu që unë nuk besoj që Vjosa Osmani ka për të marrë tani as elektorat të Lidhjes Demokratike të Kosovës, pas elektorat që shajo mendon të vetëvendosjes. Prandaj, unë pajtohem me Shqipen që tha, po të dilte Vjosa e vetme, në garim, minimumi 6% të elektoratit i ka post garantum. Tani Vjosa për mu e ka djeg veten me arritjen e këtij koalicioni ose kësaj marrëveshje, sepse ajo është shkrinë vetëvendosje. Dhe kjo është me të vërtet, nuk e di, kjo është, shikot, fjalimi tyne është në gjuhën shqipe themi fole mush ma menën. Qytetarëve të Kosovës nuk mundesht të mja u mush mendjen se bollën thirr kroj luftës në Adem Jasharin. Bollu thirr Risa Mustafa 24 orë në Ibrahim Rrugovën. Tash na doli edhe Skënderbeu. Qytetarët po dojnë shtet s'kemi. Qytetarët dojnë spitale nuk kemi, shkollat mira nuk kemi, sistem drejtësisë nuk kemi. Prandaj këto janë temat që i pret qytetari i Republikës së Kosovës. Dhe sfida kryesore është dialogu me Serbinë. E përmendi Shqipja, zonja Pantina, më fal që ju referova. Shqipja shumë mirë e tha. Është duke pritur për një kundërargument edhe për zonjën Spahiu, po të lutem qëndronin, po. E para se po i vjen sikur po pajtona shumë me Emiliaimin, po përmja për forcu edhe pak argumentin, pse mendoj se Vjosa do të fitonte më shumë vota po dilte vetë, se sa tani me vetëvendosjen. Vetëvendosja gjatë fushatës e saj do të përmend kauza për cilat ajo edhe është rrit në elektorat. Ta zëm si që është akuza që do t'i bëj për subjekte tjera se kanë shit territor. Vjosa ka votu demarkacionin, si do të ndihet ajo, ose cili është mesazhi që marrin votuesit kur Tazëm Albini del dhe thet kur koalicion me këta që shitën Kosovën, e shitën territorin e kështu me radhë. Gjykata speciale në një formë ose tjetër do të jetë temë e fushatës. Të paktën në ndonjë tubim do të ishte edhe papranueshme edhe jo fair nëse vetëvendosja nuk e përmend Recep Selimin, i cili është në Hag, duke u gjykuar në gjykatën speciale. Edhe vetëvendosja, edhe unë fuqimisht kam qenë kundër kësaj gjykate, jo vetëm pse kam qenë pjesë e vetëvendosjes, por pse kam besu fuqishëm se kjo gjykat është e dëmshme. Vjosa ka votuat gjykat. Tash cili është mesazhi që ju drejtohet votuesve tradicional të vetëvendosjes. Tani, zoti Spahiu tha se është një pjesë e elektoratit e cili është interesgji.
po, është e vërtet, një pjesë e elektoratit voton për fituesin, po jo të gjithë të përcaktuarve. Po flas nga ato që kam pa në sondazhe, por me duhet të them se nuk kam pa shumë sondazhe që janë bërë këtë kohëve të fundit. Por në zgjedhjet e vitit 2000 kur ishin të fundit 2019, Po, tetor 2019. numri i votuesve të papërcaktuar ose që përgjigjeshin se nuk e di a do të dalë në zgjedhje edhe nuk e di a do të votoj, sillej rreth 20%, herë më shumë e herë më pak. Pra ka qenë një numër shumë i madh i njerëzve të papërcaktuar. Në sondazhet që kam pa tani, pra po theksoj, nuk kam pa shumë. Ato çfarë ke Pa parë? ato që i kam pa, kjo sillet mes 6 dhe 8%. Pra kësaj here elektorati është më i përcaktuar se sa më herët. Ato votat e papërcaktuara, shumica prej tyre tashmë kanë kaluar në mbështetjet e vetëvendosjes. Por ekziston çdo herë një numër i votuesve që janë votuesit në më bile do t'i quaja elitar, janë ata që votojnë racionalisht edhe votojnë për politika, ata që edhe progresiv, e të cilët do të mund t'i tërhiqte vjosa me subjektin e vetë, sepse janë ata që nuk do t'a votonin vetëvendosjen për arsye të së kaluarës, ashtu siç nuk do t'i votonin parti tjera, po ashtu për mënyrën si kanë qeverisur deri tani, dhe po ashtu kanë bindje që janë më shumë liberale, ndoshta të djata. Këta votues sot nuk e di për kënd do të votojnë, sepse sondazhet, në qoftë se zonja Osmani do të ishte e bindur që do të kalonte pragun, regjistrimi si iniciativë qytetare dallon prej subjekteve politike, sepse me disa nënshkrime mund të regjistrohej më lehtë për të marrë pjesë në zgjedhje, proceduralisht është më lehtë se sa subjekti politik, në qoftë se ajo do të kishte të garantuar që do ta kalonte pragun, mbase do të hynte vetë. Nuk e di, unë flas edhe për nga përvoja. Nuk mund të futesh në një garë elektorale pa strukturë të etabluar. Pa me qenë edhe me mundgjalli për emrugova, që ta shpej vorët, me një nuk mundet me pa strukturën as veti, këtë është, dhe që ta vjedhin votën. Ajo në një rast, bile në intervjistër në RTK, kishtë të thënë që logo i ka mbetur Zotit Mustafa të tjerë, kurse elektorati asaj. Po mirë, ajo është që natyrisht e për atë përpiqet, edhe është natyrishme që se cili me bo elektorat për vete, po mu më bënë përshtypi kjo fotografia, po më dojë që këta akoma, po më dojë para Albin Kurtit edhe, po më dojë flamuri kombëtar i Kosovës e flamuri kombëtar i Shqipërisë. Apo akoma flamuri kombëtar të Kosovës, po më ndoj po rivalizon me flamurin e Shqipërisë. Që ka të keqe këto? Po ka shumë të keqe, sepse nuk bën flamuri kombëtar është i shenjtë. Edhe nuk bën të rivalizohet as edhe me flamurin e vllajt tëm. As me atë që ti ke po më ndoj një shtet që deri dje ke pas shtet tom, e që tash e ke shtet vlla, motra, që duhet quja. Nuk mundesh ti me thonë edhe me pas edhe grua dhe dashnore edhe me kryu familje. Nuk e cëna e punë. Nuk mund është të me thonë e kam... Edhe ju keni disa shpreje. Po nuk mund është me thonë atëre. Nëse je përcaktu për shtetin e Kosovës, atëherë duhet... Ka lajme që ndodhin në këto momente, po të lutem, po. Po, te kjo, sepse pash reagime. Është para herë, një sekund, është para herë, në sa mbaj mendun, që nënshkruan marrëveshje para zgjedhore në hallin e Kuvendit të Kosovës. Pas zgjedhore. Mund të nënshkruan sepse njerëzit marrin mandate, por para zgjedhore, pash reagime të llojit të tillë. Janë dy çështje që po ndodhin në këto momente. Zoti Arban Abrashi, sekretari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, dua të flas me zotin Zeka. Ka thënë që është e faktuar që Lidhja Demokratike e Kosovës ka sot 4% rritje, ndërkohë zoti Ramush Haradinaj ka ftuar zonjën Vjosa Osmani në debat televiziv, sepse tash kemi formalisht dy njerëz që pretendojnë të marrin postin e presidentit. Çfarë mund të thuash për këto, zoti Zeka? Unë mas pari me profen, me Nexhin shumë pajtoj që është abuzimi madh me flamurin kombëtar. Profa e din që Enver Hoxha qatë shumë ja u pat gërdit flamurin kombëtar shqiptarëve të Shqipërisë që në kohë ata s'kishin dëshirë me ja u përmend. Është abuzim me një flamur të shajt. E para, e dyta, shikoni, Vjosa Osmani morri një goditje të rëndë nga një portal e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe ky portal e goditi shumë
krahun e djallë Vjosa Osmanit Haxhi Avdylin. Dhe si duket kjo tram, se dëshira e saj dhe përpjekja e saj ka qenë për të dalë garuse e vetme në këto zgjedhje. Nuk besoj që Lidhja Demokratike do të ketë rritje. Do ishte bingo për Arbana Brashin, sikur kjo parti të runte elektoratin që e ka postë. Unë mendoj që Lidhja Demokratike do të pësoj debakel në këto zgjedhje dhe do të ketë ramje drastike. Sa i përket Ramush Haradinajt, të shohim tani garimi i tij për president, a do ta forcoj elektoratin brenda kësaj partie, apo do ta dobësoj atë, nuk guxoj për momentin me thos një analizë. Po, fakti që e ka ftuar zonin Osmani në duel televiziv, sepse zoti Kurti tha sot që nuk ka pse të marrë pjesë në debate televizive me ata që garojnë fort për vendin e dytë, duke i referuar ftesës së zotit Enver Hoxhaj. Kurti po shifet që ka marrë pak mësysh nga këto sondazhet e Facebookut edhe të kompjuterave. Sa i përket AK-s, në bazë të disa deputetëve të cilët kanë hyrë në listë të garimit, ka shumë gjasa që do të ketë rritje, sepse ka marrë figura shumë të vlefshme në listat e veta, por sa i përket Kurtit, shiko, Nexhmedin Svahiva është profesor i matematikës dhe e din më mirë se unë që sa herë një detyrë në matematikë e nënçmon dhe e konsideron se ka zgjidhje shumë të lehtë, pikërisht në detyrë bjen. Unë kam një parandjen votuese, duke pas sot çfarë ranë gatu në Albini dhe Vjosa. 2 rana shumë të mëdha, rana numër 1 do të fitojmë 81 deputet. Po ato janë pritjet e tyre, zoti Zeka. Po më falë bre, po ka, a dyqysh edhe kur të ranë dikush të ranë lezetshëm. Këta kanë rajt pa kur farë mbulese, kanë rajt në havo. Rana në havo nuk e blejnë elektoratin shqiptar. Dhe rana numër 2, për para një muaj o 2, tha që do të kemi diken nga familja Jashari. Dhe rana numër 3 e tha prap po e citoj Shqipen. Askun nuk përmenet Recep Selimi, i cili ka qenë kryetari grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje. Nuk mundet me kalu sfidën e gjykatës speciale Albin Kurtis bashku me Vjosa Osmani. Ashtë pa mundur. Një çështje që ma kujtojnë për ta trajtu në këto momente që po flasim. Me që zonja Osmani tha që e ka marrëveshjen që ajo të bëhet presidente e Republikës. Atëherë futja saj në këtë gazh zgjedhore, siç po thot të tjerë kanë reagime që thonë vetëm është propozita. Ai do duhet heq dorë nga iniciativa e saj, nëse bëhet presidente. Çfarë do të ndodhë? Në këtë kuptim gara për çfarë është? Kjo prandaj po them se unë personalisht ndihem e zhgënjur, jo për faktin se Vjosa ka shku bë pjesë e listës vetëvendose, por për faktin se e ka mbyt një shpresë, cilën tash duhet jem edhe vetë kritike, ndoshta edhe ne si PSD nuk kemi arrit me shty përpara, po unë mendoj se ende ka hapësirë në Kosovë për njerëz në politikë, për një subjekt politik i cili fillon edhe bën politik për toke, bën politik reale, edhe të regon si kam i zgjidh problemet, jo sa të këshien këta tjertë. E dim sa e keqe është PDK-ja çushka qeveris, e dim sa e keqe është LDK-ja çushka qeveris, e dim sa e keqe është AK-ja çushka qeveris, qysh doni me qeveris jo ma mirë. Po, për mu, hero i këti vendi do t'jetë ai kryeministër, apo ndoshta edhe ministër, po kjo do t'jetë nivel kryeministri që e rregullon procesin e arsimit, që e zgjidh, që e ngrit cilësinë e arsimit në Kosovë. Ai kryeministër apo ministër që e rregullon edhe rrit cilësinë në shëndetësi, që i ndal mjekt mos më na shku jashtë, e ne me pagu 10 fish çmime për shërim ose jashtë vendit ose këto. Ai kryeministër ose ministër që e rregullon sistemin e drejtësisë. U përmend Vetingu dhe nëse më lejon, du të flas pak për Vetingun. Sa kam qenë në kuvend bashkë me PSD-n, e përmendi edhe Milaimi, po ne patëm fillu bukur seriozisht edhe me studiu procesin e Vetingut, edhe për fat keq asnjëherë nuk e ardhë rani në kuvend me u diskutu, po unë kam pastir debat
që ta diskutojmë se si duhet ta bëjmë procesin e vetingut, sepse nga ajo çka ne kemi parë nga huluptimet tona, thash ne si PSD, patëm fillu me i pa si është bërë në Shqipëri, kemi pastirë kryesuesin e komisionit nga Shqipëria, si është bërë në vende tjera, por kemi pas bisedu gati me gjitha ambasadat edhe me Komisionin Evropian këto. Dhe nëse një proces të tillë e udhëheq qeveria, për mua është gabim, bile është problematike. Ky proces duhet të bëhet edhe nga ekspert, por gjithsesi, pa tjetër me një konsensus të gjitha subjekteve politike në kuvend, nëse dojmë e bo që shduhet. E për mu këto jenë çështjet kryesore. Dhe mbi gjitha prap, thekse duhet vjetë qysh dojmë e zgjedh problemin në Serbinë. Jo dialogun, problemin qysh keme zgjedh. Për këto dy çështje që i ngritëm tash, pretendimi i zonjës Osmani për të bërë presidente me kompetencat plota, garimi i saj si kuptohet tash është për pozitë, çfarë do ndodh me listën e saj, dhe ftesa që zoti Haradinaj i ka bërë asaj për një duel televiziv, sepse tash të paktën kemi dy pretendentë që duan të marrin fronën e presidentit. Debatet duhet gjithsesi me u bë mes të gjithëve. Po në këtë rast Ramush Haradinaj është tregu ma gjek, domethënë se pavarësisht që ai është në pozitë më të lakmueshme tani për të posur pozicionin e presidentit, nga të gjithë kandidatët, domethënë të tjerë, ai prapse nuk po thotë si Albin Kurti që ka dalë se ju që s'keni pse me hinë debat me mua, ju që po luftoni për vend 2 të tretë. Domethënë kjo prepotencë mund ta shkatroj ndaj avantazhin e vetëvendosjes nëse vazhdojnë kështu deri në fund të fushatës. Ju kujtohet kur Isa Mustafa dhe Koni fitoi me dur në gjepa këto Prishtinën. Doli Shpend Ahmeti që po më dhe kala mo për tonë atë kohë, me mosh, me gjitha dhe e mundi. Kështu që kjo jo pse ka mund Shpend Ahmeti, po sepse elektorati votues të Prishtinës natyrisht ju i lëndon cedrën kur i thushti ka dalë se unë kam e fituar me durën gjepa. Domethënë, unë gjithçysh kam qenë fituese. A kemi qenë fituese, pra unë s'ta japi votën. Që kjo fare lehtë mund të ndodhë edhe Albin Kurti. Dhe dyta, një gjë që për shkak ky pse është shumë fatale për Vjosa Osmanin, kjo fotografie që është me Albin Kurti dhe me 2 flamura. Është fatale për të për shkakun që në zgjedhjet e kaluara ne kemi pasur çush ka qenë ikonografia e partive politike. Ne kemi pasur vetëvendosjen që ka shku Kuqezi, ka qenë LDK që ka qenë Verdhe Kaltër, edhe PDK-ja Aleanca e Nisma kanë qenë Laramona. Po kanë qenë edhe Kuqezi edhe Verdhe Kaltër. E tash ne qa për shumë i poshtë spotin e Rasim Selmonit që tepër briljant një spot, ai ishte vetëm Verdhe Kaltër. Edhe po shihet që... E ke përqif këtë tim, në një rast që do flasim. Jo, po kjo është... Regjia, lutem, ma bëni stop kuadrë këtë pami, sepse për këtë po fletë zotis Paju më shumë, me ato me flamura. Kjo është shumë, se është përcaktues edhe ato, në fundit, prap, Amerikanë vendosin nëse dikush botë se jo presidenti Kosovës. Qoftë në një mënyrë ma dukshme, qoftë në mënyrë pa dukshme. Edhe kjo... Nëse cilat subjekte politike janë flamujt edhe kombëtarët e Kosovës. Ja, nuk është ashtu. Subjektet politike kanë gjithat. Në zyre, flamujt e kombëtarët e Kosovës, edhe në institucionet që pjesa janë. Jo, në disa institucione, varësisht kush se ata që kanë mungesë patriotizmi, ata që se kanë qitë lamurin e Shqipënisë atëherë kur u konë koha me qitë, tash mundohen me kompenzue edhe më bo ma patriota qesin tani, po ata në këtë rast e dëmtojnë shtetin e Kosovës, e bëjnë gjest antipatriotik. Nuk është patriotizm tani me moni, se kjo duket si një marrëveshje ndërkombëtare, si një marrëveshje mes Kosovës dhe Shqipënisë, jo një marrëveshje ndodh në parlamentin e Kosovës në një institucion të shenjtë. Edhe kjo shkelje, domethënë, kjo tregon para botës që ky popull nuk është i pjekur akoma me pas shtetin e vet. Kjo është njësoj sikur baba kur e marton djalin edhe thot hajt të shko me flet me nusë, thot jo po du me flet me nonën se ku flet gjithë me nonën, nëse kur u i vogël. Kjo tregon që ajo është akoma i vogël, akoma foshnjor. A do duaj të kishte debate televizive mes kandidatëve pretendentëve për president dhe atyre që kanë shfaqur
ambicet kandidaturat e tyre për kryeministër, përkatësisht me zotit Kurti dhe zotit Hoxhaj dhe zotit Haradinaj e zonës Osmani. Absolut po, dhe duke pas debate televizive dhe duke pas shpresë që përballë këtyre politikanëve do të kemi moderator të cilët do dinë me parashtru pyetje, e jo brenda pyetjes me dhonë përgjigje dhe komente, do të vim deri të zhveshja lakuriq e platformave të gjithë liderëve politik dhe qytetari i Kosovës, prapë po mbjeket që duhet 100% të pajtohem me Shqipen. O ky popull që 20 vjet u vjell në emrin të figurave kombëtare, në emrin e UÇK-s, në emrin e Skënderbeut, në emrin e Rrugovës, në emrin e Flamurit e Tadem Jasharit. O nuk janë qytetarët e Kosovës ka vujnë për simbole kombëtare. Qytetarët e Kosovës nuk kanë drita, nuk kanë rrymë, kanë asfalt si pet laknori. Dhe prandaj më ka shoku sot fjalimi i Vjosa Osmanit edhe i Albin Kurtit. Këta dolen me një retorik qaq banale, so që deshten me abuzu me 3 figura kombëtare, për pa thonë që qytetari i Kosovës vunë për gjonat elementare, vunë për ujë, për rrymë, për spitale, për qerdhe, për shkolla, për natyrë të pastër, për lumen. Prandaj, unë dëgjoj, Vjosën sot a ditë që kam po, bashkim me qenë se t'jen nga Dugagjini. Atje kur ndërtohen ato kullat e bukra të gurit në Dugagjin, në Glareve, në Isniq, gjithandej, duhet t'jesh super mjeshtër për gjetat gurin e qyshit. Unë sot nuk e gjeta Vjosa Osmanin se në cilën pjesë të kullës të vetë vendosjes ajo mundet me nejë. Zanatli, si që thot populli ka gjithandej zoti Zeka, por me që ishe duke folur për familjen Jashari, është një reagim i zotit Murat Jashari për këto zhvillimet që ka ndodhur e kanë pyetur mediat dhe ka thënë kështu, po e citoj, duke pa zhvillimet politike, zhvillimet e fundit politike çush ka ndodhur ndër vite, nuk është dashur as të habitëm që pas zgjedhjeve mund të ndryshojnë qëndrimet e subjekteve politike në këtë rast të vetëvendosjes. Do të presim pasi të përfundojnë zgjedhjet, si do të zhvillohen ngjarjet, ka thënë Jashari. Unë nuk kam ndëgjova që kanë bërë marrëveshje, si do që tjetë të gjithë dhe juroj suksesën e këto zgjedhje. Kjo është reagimi i zotit Jashari. Bashkim veç deshta me të përmirësu pak. Është reagimi i Bekim Jasharit, jo i Muratit. Am falë, faleminderit shumë. Po, por Bekimi sot e ka pa dhe është bindë që emri i familjes Jashari ka qenë abuzus, kanë abuzu me këtë emër, edhe partit e kalume, edhe Vjosa me Albinin. Murat Jasharin nuk e kanë zgjedh avokat të popullit, që ato partit që në thirë në emrin e familjes Jashari. Ne i kemi kullat e Jasharajve të cilat janë prag të rëzimit. Do me thonë, ne do të pretshim prej Albinit ose Vjosës me na tregu se në buxhetin e ardhshëm sa milion euro do të ndajnë për restaurimin e kullave. E jo mu thirr në emrin e Skënderbeut, të Tadem Jasharit, të Ibrahim Rrugovës, tash kanë mu bo cop për Ibrahim Rrugovën, Lidhja Demokratike e Isa Mustafës edhe Vjosa Osmani. Për bes mu kërka nuk po ma përthekon truni këtë retorik kaq primitive, kaq banale dhe kaq shterë. Në retorikën e tyre kur gjaskot. Abrashim thot që do të bindet Zeka që ka rritje për atë si që ka thënë 4%, po të flasë me parti. Abrashit të dikur të kam besu, tash fare nuk besoj. Kjo reagimi i familjes Jashari, Bekim Jasharit për këtë çështje, sepse me të vërtet ishte përfolur, posaçërisht nga vetëvendosja, mundësia që zoti Murat Jashari ose dikush i familjes Jasharit jeti propozuar për president. Është abuzu gjatë, jo veç me familjen Jashari, po me gjitha familjet e dëshmorve. Mendoj që nëse ndonjëherë është boball tash, edhe partit duhet na tregojnë çka kanë me bë për të ardhmen, të kalumin e dim. E kemi përjetu, e kemi jetu, e dim kush sa ka kontribu. Sot më asgjë nuk është e panjohur në Kosovë. E vetëm një gjë e panjohur është e ardhmja jone edhe pasigurt. Prandaj partit, prandaj unë jam do t'ju inkurajoja gjitha medjave të bënit sa më shumë presion, që vërtet kandidatet për kryeministra të gjithë,
të vinë në debatë dhe të regojnë çka kanë me bo. Ngjashëm edhe tashmë, masi janë zyrtarizuar edhe kandidatët për president, edhe ata çka dojnë me bo. Sot e tutje çka doni me bo. Çfarë të ardhme po na ofroni? Të kalumen e dim, lenja historianëve profesionist, ta shkruajnë atë, ta shkruajnë në mënyrë objektive dhe t'ua mësojmë fëmijëve në për shkolla dhe tip të regom qysh kemi përmisu qëto shkolla. Që qaj fëmijë që shkon shkollë edhe historinë ta mësoj si duhet, ta mësoj objektive, mos ta mësoj se shtetin e ka bo Hashim Thaçi ose ai tjetri ka shlirru, ka kështu, por ta mësojmë edhe mbi gjithat mësojmë edhe t'i përgatisim për të ardhmen, përderisa bota sot flet për zhvillime teknologjike kështu me radhë, të ne ende mësimi, një numër i madh i nxënësve nuk kanë pas qasje në mësimin online. Viti kalum ka qenë pothuajse i humbur, me përjashtime, ka shkolla, ka arsimtar, që vërtet e kanë bo punën e tyre me përkushtim, por nëse merrem në përgjithësinë ende i kemi atë zbashkun që dele kërcënon për greva. Soherë që është në prag nisja vitit shkollor, kështu bëjmë. Askush nuk e... Më thënë, sot i vetëmi institucion që flet për arsimin është zbashku edhe ata flasin gabim, flasin negativisht, e ndjellin, jo vetëm që nuk ofrojnë shpresë, po përkundrazi vërtet i bëjnë njerëzit me menu se sa ma shpejt që është e mundur me ikë pe këtij vendit. Kto janë çështjet për cilat duhet me diskutu. Hiç fare s'ka rëndësi emri i përveçëm se kush do të jetë president, kush do të jetë kryeministër, çka kanë me bë. Çka po na afrojnë. Do të flasim për këtë se çfarë do të bëjmë, por edhe pak për atë se çfarë pritet të jetë kjo fushat, sepse LDK po paralajmëron një fushat goxha tashpër, kanë thënë se s'do të ketë më heshtje raport me lëvizjen vetëvendosje, por edhe të tjerët, por atë çfarë ngriti Shqipja si çështje më të rëndësishme, ndoshta sepse shumë qeveri janë rrëzuar pikërisht për dialogun, e dim se si ka qenë diskursi i Zotit Kurti kur ka qenë kryeministër për çështjen e dialogut, i dim çfarë ka ndodhur tek ka ndodhur më tek kryeministër dhe zonjën Osmani potencialisht presidente. Problemi, jo dialogu, problemi me Serbinë, si do zgjidhni Zoti Sfaju? Ja, mlen me përfundue, po mendoj ato përgjigjen se që dy herë më ndërprejve, nuk mle me thonë... Vetëm të lutem më shkurt për mbledhje, sepse s'mund... Po intën kryesore. Nuk mund është me shkurt se në vitet me sqaru, po mendoj për me fol parolla, për me fol slogane, kallash mund është me fol shkurt. Kohë televizive e kufizuar. Po di që është kohë televizive, po për me thoni diçka të vlefshme që i hin diku në punë, do është pak me elaboru ma gjatë. Spaku, se përket asaj pse na drejtohemi ka të kaluarën. Një që ka shkru një libër shumë me vlerë, po mdoj për një politikan shumë i famshëm, i thot që i ndojnë popujt në rasa, a i thot ata që janë të popujt që zhvillojnë kulturën e civilizimin, që shojnë për para njerëzimin, thot ata e din mirë të kalumen, e gëzojnë të tashmen, dhe diskutojnë për të ardhmen. Ata bëjnë gjithmonë diskutim për të ardhmen. Si do ta bëjmë? Do ta bëjmë kështu, do ta bëjmë ashtu. Popujt që janë nuk i takojnë kësaj kategorie, po kategorisë së dytë. Ata e dinë historinë po jo bashkë mirë, ata diskutojnë për të tashmen, kurse të ardhmen e presin me shqetësim. Kurse popujt që e shkatrojnë kulturën e civilizimin, ata tanë kohën bisedojnë veç për histori. Se nuk e dinë historinë, ata tanë kohën bisedojnë për të kaluar. Këtë kategori jemi ne? Na ta shohim ku jemi, po më dhe faktet po kallëzojnë. Të tashmen, e vuajmë të tashmen, ndërsa e ardhmja që na interesant. Po në cilën jemi ne? Tash përshit, nëse ne në debatet tona, nëse liderët tonë politik, flasin vazhdimisht për Rugovën e për Skënderbeun, për Adam Jasharen, e nuk flasin për tarmë, për ato që po thëtë Milajm Zeka, për çush kemi rregullu problemet, se ata dinë që edhe populli nuk i beson që ata mundin me rregullu problemet. Edhe veç aktrojmë sikur po bëjmë politik, e jo në fakt me bëp tamam politik, me ofru një zgjidhje. Edhe nëse dikush e ofron një zgjidhje, janë elektorate, janë ata votues të cilët nuk i besojnë, se kanë qef me shpjegu pralla, e nuk kanë qef me tregu me zgjidh problemin. Zdi, unë mendoj që votuesit edhe elektorati do ta kuptonte nëse do t'ju ofrojë diçka. Po nëse fatkeqësisht deri tash gjitha fushatat janë bërë në akuza dhe kundër akuza, çka ki bë dje. Po vjen dikush me dëshmuar për me mujt me sepse kur
për shembull, të paktën bile hapin e parë me të fillojnë me hapin. Nuk di cili do të ishte i gatshëm që të ishte dorë nga populizmi, nuk di. Honit e lezet, për shembull ky djali se harroi Rifki Suma, për shembull ai herë në herë shanca e tregoi veten edhe me zgjedh ato probleme që janë aty në komunë të vogël, edhe populli e besoi. Domethënë ai sfidon të gjitha partitë politike, prapë që sa herë është duke fituar për kryetar, po duhet një herë dikush me dëshmue që mundet me kry punë për me mujt, pastaj me ecë marra. Po për me funksionu një shoqëri, duhet me kultivu një ndjenjë patriotike. Duhet me ditë çfarë po don edhe shoqënia. Nuk duhet me pas dilema çush ja ofrojmë tash edhe për nxënësit në shkollë fillore atje, me pas dilema me ngjyra mas porja, a verdh dhe kaltera kuqezi. Qatë dilemë duhet me shkatru, e para gjë, sepse për me arrit një sukses, nëse ti donë me shku në dëqan tani, ti e para gjë duhesh me ditë që duhesh më nis ka klina, ka peja, me më rrinë dëqan. E jo më nis me shku... Ka dhe rrugë të tjera. Jo me shku në Vushtre, në Podujer, e tani me shku me më rrinë, se nëse ke, a du të mero ka Podujeva, a du të mero ka klina, për me shku në dëqan, atëherë... Alternativ ka çdo herë. Po. Besoj që kishe kohën për ta shpjeguar. Zoti Zeka, problemi me Serbinë, siç po thotë edhe Pantina, në këtë formacion politik me zotin Kurti po supozojmë kryeministër, zonjën Osmani presidente, i dim si ka qenë diskursi i tyre dhe çësia e tyre për këtë çështje në një të ardhme pas 14 shkurtit. Si e shef? Unë mendoj që dy sfida nuk ka me mujt me i kalu Albin Kurti, sfidën e dialogut me Serbin, pasi që është i pa përgatitur për këtë, është i pa aft dhe i pa rezistueshëm ndaj presionit ndërkombëtar, prandaj do të tërhiqet sikur se herën e parë, sepse është fakt i pa diskutueshëm që Albin Kurti e ka rrëzu vetë qeverinë e vetë, jo që e ka rrëzu as Grenelli e as Lidhja Demokratike e Kosovës. Dhe sfida e dytë është gjykata speciale. Vjosa Osmani, haptas publikisht e ka mbështet, e ka votu dhe mbështet gjykatën speciale. Albin Kurti sillet mes dilemës ta mbështes publikisht apo të mos e mbështes. Kështu që këto dy sfida janë të pakapërcyeshme dhe prognoza ime është që brenda 6 muajve pas zgjedhjeve, maksimumin në vetë do shkojmë përsëri në zgjedhje të reja. Zoti Zeka, të falenderoj shumë. Falenderit shumë. Ndërkohë ne do të vazhdojmë edhe pak minuta në studio. Disa herë insistove për çështjen e problemit me Serbinë, me zotin Kurti kryeministër, zonën Osmani presidente, me këtë çfarë ata pretendojnë që mund të arrijnë, si mund të zgjidhet problemi me Serbinë. Unë mendoj për zonën Osmani nuk di cili do të jetë roli i saj në këtë proces, sepse prapë po tham për mua është goxha e vështirë, nuk po du të them e pamundur se kur mos thuaj kur, por është e vështirë që ajo të bëhet presidente, përderisa gjasa që Kurti të bëhet kryeministër janë reale. Dhe mendoj që Kurti para vetes i ka dy alternativa. O të bëhet si Adem Demaçi ose Hashim Thaçi. Si Adem Demaçi në kuptimin që ti qëndroj besnik qëndrimet veta kundërshtuese, po asnjëherë të mos vjen pushtet që ti realizoj ato, por thash ti qëndroj besnik aty në qëndrimeve, ose të bëhet si Hashim Thaçi edhe të bëj kompromis me gjitha ato që i ka thënë më herët, edhe ti pranoj alternativat apo një zgjidhje e cila do të ofrohet nga ndërkombëtarët. Vetëm të përkujtojmë si ka qenë Hashim Thaçi para vitit 2007. Ju kujtohet edhe ata e kanë pas djeg flamurin e Rugovës, sepse besonin vetëm në flamurin kombëtar. Por ishin ata pastaj flamurin kombëtar shqiptar. Sa dhe Rugova, kur ka po flamurin, e ka mendu për flamur kombëtar të Kosovës. Për mu, kam një mendim pak ma ndryshe prej, se për mu flamuri kombëtar është ai i Shqipnisë dhe unë vazhdoj me besu që zgjidhja më e mirë për neve si kombësh bashkimi i Kosovës me Shqipërinë, por këtu kemi drejt me pas qëndrime ndryshme. Pra, ose do t'i ndroj gjitha këto qëndrime, zotri Kurti, dhe do t'ullet në tavolin edhe do t'a pranoj zgjidhjen e deri më tani, ajo që ka dim, nuk e dim nëse ka një të tretë, po janë dy opsione. Janë opsioni i ndrimit ripërcaktimi kufive dhe e dyta është asociacioni i komuna me shumicë serbe ose zajednica. Pra, ose nëse zotri Kurti vërtet ka një zgjidhje të tretë,
e cila do t'ishte e pranueshme dhe do t'ishte zgjidhje e mirë për Kosovën, atëherë besoj se secilin nga ne të shprehim me gjuhën e zotrit Spahiu dhe të zotit Zeka, do ja ishim kapelen. Këtë problem jemi në fund. Gjasat e Albin Kurtit janë të mëdha, që të tjetë kryeministri ardhshëm, por nuk janë sigurta. Do thonë, kjo... Pra, po janë ma reale. Janë reale, të thënë janë 80%, 90%, po kur nuk i dihet. Do më thonë, këto mundësin më të madhe për me nësme u bëj kryeministër, i ka me huqa i vetë. Jo, mi a marrë kundërshtarët politik. Këtu pajtojnë Natyrisht plotësisht. është nësa i bën gabime në ndërkohë, si ky për shembull, që mund t'i kushtoj, domethënë se prap duhet ta kuptoj edhe Vjosa Osmani edhe Albin Kurti. Pa vullnetin amerikan, askush s'mund të vijë as kryeminist as presidenti i Kosovës. Mund të vinë në një pozicion më tult, po ndaj që shëmpesh, por president dhe kryeministri i Kosovës do të me pas bekimin. Me këso skena si kjo, keni të bindur që ata si kjo në parlament, më thonë e irritojnë, sepse ana simbolike ka shumë rëndësi. Ka shumë rëndësi sepse tregon qasje. Edhe, prandaj, ai duhet me pas shumë kujdes për mësme hub një shansë të cilën e ka. Unë figurativisht gjithmonë po e them, ajo është golla latë për para, portieri për mas, i portieri i ekipit kundërshtar, ajo është vetëm para gollë, ma kollaj e ka me dhon gollë, se sa me huq gollën, por budallakia mundet me shtime po gjithë shka. Se përket presidentit, për president është shumë e komplikume, shumë e vështirë me parapo. Unë mendoj që gjasat ma reale, me gjithë se mendoj që i ka të vogla, po ma të më dhapi gjithë tjerve, tani për tani i ka Ramush Haradinaj. Edhe pse mendoj që janë gjasat të vogla. Po ma të më dhajat për të gjithë të tjerve. Kur, se ma humbet është ato pojnë të kërësorë. Në një emision tjetër dhe të pesë. Faleminderit shumë zonë Spahiu. Faleminderit shumë zonë Pantina. Misë ndëruar, kjo ishte pjesa e debatit për imazhin sotëm, do të ketë marketing, do të kthehemi pastaj do të transmetojmë një kronik për përgatitjet që po bën për semestrin e dytë të vitit shkollor me shumë polemikash e problemesh. Qëndroni me ne.